Mirëmbrëma të nderuar të shikues, u flas drejt për së drejti nga studia e misionit këndvështrim. Unë sot jam me analistin Alexander Shqipa dhe bashkë do analizojmë aktualitetin e ditëve të fundit. Në Shqipa, mirë se jetë në misionit këndvështrim. Përshëndetje të gjitha. Janë arrestuar tre deputet kohë të fundit. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë? Është një ngjarje e pazakont, por që praktikisht mund të konsiderohet si një semantik e fuqishme e marrëdhënies së re që ka kriteri moral mbi atë që ne konsiderojmë realiteti përdhosjes së tranzicionit shqiptar. Kriteri moral është ai që asnjëherë fatkesisht në historinë politike të periudhës së ashtu quajtur tranzicion nuk është lidhur me interesin e opinionit publik dhe sidomos me atë dëshirë që ka shoqëria shqiptare për të pasur një hierarki vlerash jo vetëm në këndvështrimin e vlerave profesionale, por më së shumti në vlerat e përfaqësimit. Për herë të parë, klasa politike, e cila në shumicën e kohës fizike të tranzicionit, është dëshmuar pa klasë dhe pa cilësitë e lëvdushme që do të kishte në sytë dhe natyrisht edhe në vlerësimin e opinionit publik, po gjendet para akuzës së drejtë për drejtë, e cila nuk është më vetëm një akuzë verbale, por është një sipërmarrje e karakterit juridik. Për këtë arsye, njerëzit e veshur me pushtet politik, qofshin këta edhe në nivellet e larta hierarkike të legjislativit, tashmë po përballen me drejtsinë. Natyrisht është herët për të thënë se apo përballen me drejtsinë që jep drejtësia, sepse ne dimë fort mirë që sa herë futesh në kalendat e sistemit të gjyqësorit shqiptar, njerëzit e veshur me koracë politike apo qoftë edhe me një mbështetje apo suport politik, i shmangen drejtësisë dhe gjykimit objektiv. Ne le të shpresojmë se kjo nuk do të ndodhë tashmë, kur pjesa e atyre përfaqësuesve të politikës që janë futur në politikë duke kaluar nga një background kriminal dhe nga një histori pararendse që ka të bëjë me pjesë të zymt të përfaqësimit të tyre në botën e krimit apo të implikimit të tyre në atë botë, tashmë do të gjykohen jo si përfaqësues të politikës, por si njerëz që kanë fshehur të shkuarën e tyre të afërt dhe që praktikisht zbresin nga poltroni i përfaqësuesit legjislativ të popullit në bankën e të akuzuarit si qytetarët e thjeshtë. Ky, mendoj unë, është një moment që ne nuk duhet ta gjykojmë me fatalitet, por duhet ta gjykojmë si një akt të munguar dhe të vonuar të zbritjes së drejtësisë në nivellet e barazisë sociale, pra në nivellet e barazisë qytetare. Kjo barazinë na ka munguar. Njerëzit me pushtet politik, me pushtet partijak dhe natyrisht me pushtet në pushtetet e tjera të përfaqësimit administrativ të kësaj shoqërie, kur nuk e kanë pasur atë proces që do donin të gjithë të ishte i barazdeshëm me proceset që përjetojnë qytetarët e thjeshtë, ata që nuk kanë asnjë lloj korace dhe nuk kanë asnjë veshje tjetër. Në këtë këndvështrim, ky është një nga momentet më pozitiviste të ndodhura në marrëdhënien e ligjit shqiptar me politikbërësit shqiptar. Pra, ata zbresin në atë që ne mund ta konsiderojmë në statusin e munguar të tyre, në statusin e qytetarit. Shqipa përfitet shumë për dekriminalizimin kohët e fundit. Opozita ka paraqitur variantin e saj, a mendoni se është i mjaftueshëm? Ka vënë edhe afate kohore për kështu. Në këndvështrimin tim, si përmarje politike nisme opozitës për dekriminalizimin, është një hap para kësaj shumice që po qeverisë vendin, pra para qeverisjes së majtë. Madje, këtë pararendje që po bën opozita politike në Shqipëri, shumica aktuale e majtë nuk po e vlerëson si të tillë. Dhe frytet e kësaj sipërmarrje politike të opozitës, natyrisht jo vetëm që duken në kushtet e sotme kur po ndodhin ato akte për të cilat unë fola në pyetjen e parë, pra në rastin konkret në përgjigje të pyetjes së parë tuaj, këto kanë të bëjnë me një avantazh politik, e cila edhe pse opozita politike e djathtë ka problemet e veta të brendshme të reformimit të saj pas humbjes së pushtetit 8 vjeçar, kjo është një nga nismat që do t'i japi shëndoshja saj në pikpamjen politike, por edhe në raportet e partneritetit me ndërkombëtarët. Duam apo s'duam, kjo çështje, pra çështja reforma dhe procesi dekriminalizimit, u agjendua fal këmbgulljes dhe nismës së opozitës së djallë në Shqipëri. Dhe për këtë arsye, shumica e majtë
në qeverisje, me sa duket, në ditët e fundit dhe sidomos në orët e fundit, ka ardhur të ky vlerësim, të cili në qëndrimet e para duket se e ka gjykuar me një lloj refraktarizmi, me një lloj pesimizmi dhe skepticizmi, duke ju referuar më së shumti asaj që ne mund ta konsiderojmë ligjërimi polemistik për çështje të së shkuarës së përfaqësuesve dhe udhëheqësisë politike të saj. Mirë po tashmë kjo alibi nuk i vlen më kësaj të majte në shumicë, në qeverisje, dhe për këtë arsye ajo do të duhet që ta bashkëshoqëroj procesin e dekriminalizimit jo më me refuzime dhe me polemik politike, por me një sipërmarrje e cila të jetë ekuivalente për nga pesha specifike apo qoftë edhe të i kaloj atemisë në të opozitës. Një bashkëpunimi fetikisht mes dy kampeve. Ka dy anë të medaljes. Njëra anë ka të bëjë me atë lojalitet ose konstruktivizëm, do të ishte fjala më e gjetur, që dëshmon udhëheqësi zyrtar i Partisë Demokratike zoti Basha. Nëse e shohim me një lloj vëmendje, ai duket se është në një moment të maturitetit politik të tij. Pra nuk shoqëroi zërat e një sipërmarrje të radikalizmit opozitar, dhe këtu kam parasysh ish-kryeministrin Berisha apo ish-kryetarin e parlamentit të Shqipërisë zonjën Topalli, të cilët mbeten le të themi aspirant të alternativës së protestave të revolucionit, të ngritjes, të kryengritjes dhe të refuzimit në një mënyrë më radikale opozitar. Ndërsa vendimarrja politike zyrtare e Partisë Demokratike e përfaqësuar nën protagonizmin e artikulusit të saj, që është zoti Basha, po priret drejt një opozitarizmi konstruktivist, duke së paku, duke mos thyer paritetin parlamentar, duke e vijuar nismën e vet në kontekste dhe në brendi institucionale, dhe natyrisht duke respektuar nismat e opozitarizmit brenda kornizave të aktivizmit opozitar që respektojnë institucionet, kushtetutën dhe përmirësimet ligjore. Në këtë kontekst, mishërohet edhe nisma për dekriminalizimin, e cila bashkëshoqërohet me një platformë paraprake të depozituar në parlament nga përfaqësuesit e zyrtar të opozitës, dhe që i është imponuar tashmë shumicës së majt për të ballafaquar me variantin e saj për këtë proces dhe e detyron këtë shumicë të mos ta kalendoj, ta lërë në kalenda këtë proces, por ta përfshi në agendën e diskutimit dhe sipërmarrjes ditore brenda parlamentit. Në këtë këndvështrim mendoj që kemi të bëjmë me një akt që përmirëson jo vetëm produktin e opozitarizmit politik të opozitës së djathtë, por rikthem vlerat e konstruktivizmit politik në relacionet midis opozitës dhe pozitës brenda institucioneve shqiptare. Kur folët për politikën konstruktive të zotit Basha, vura re që është një lloj përçarje mes Bashës dhe Berishës, domethënë ka ndodhur një gjë e tillë sipas jush? Në underground mund të ketë çështje të kësaj natyre, dhe aq më tepër që këto janë pjesë e interpretimit aktual nga vëzhgues dhe analist politik, aq më tepër ndaj nga ata që e njohin në thellësi opozitën dhe sidomos në shtresat e përbërjes partijake të opozitës aktuale. Relacionet midis ish kryesuesit të opozitës së djallë, pra kryetarit historik të Partisë Demokratike, me pasardhësin e tij rishtar në krye të Partisë Demokratike, zotin Basha, natyrisht janë relacione të vështira, sepse janë jo vetëm dy protagonistë të cilët duan të bëjnë, njëri e ka mbyllur dhe e ka bërë kohën e vetë, tjetëri sa po e ka nisur dhe pretendon për të patur një kohë të tillë të kryopozitarizmit. Por jo vetëm kaq, janë dhe raportet të cilat nën atë që ne mund ta quajmë gjua e eufemizmit politik, raporte midis atit edhe birit politik. Njëri natyrisht u mbështet dhe u sponsorizua politikisht në karrierën e vet, që është zoti Basha, prej kryesuesit historik të Partisë Demokratike, zotit Berisha, dhe në këtë këndvështrim, aq më tepër që janë pjesë edhe individ të një shoqërie që nuk e përjashton asnjëherë dot klasicizmin dhe sjelljen e karaktereve klasike, detyrimit moral dhe detyrimit karakterial që mund të kesh ndaj promovuesit tënd. Dhe këto duken në këto marrëdhënie. Ka një kujdes për të mos pasur plankprishje në atë që unë e konsideroj protagonizmin politik opozitar të zotit Basha,
në raport me interesin, edhe pse jo me strategjinë e vetëmbrojtjes që ndoshta ka nevojë më shumë se kur zoti Berisha. Sepse procesi i dekriminalizimit është një proces kompleks, i cili ka, si mund të themi, jo vetëm pjesët e njohura, pjesën e shpalosur, qoftë nga platforma zyrtare e Partisë Demokratike, qoftë nga platforma e pritshme e SMA-s, por që mund të ketë edhe atë që unë e konsideroj pjesën e brendshme të realizimit dhe të implementimit të këtij projekti, që ka të bëjë me sjelljen që mund të bëjë drejtësia ndaj mëkatarëve të politikës në administrimin dhe qeverisjet e shkuara, ndaj mëkateve që kanë ekspozuar në historinë politike që përjetoi në jo pak raste, ka qenë edhe një histori e dëmeve të mëdha kombëtare dhe dëmeve të mëdha ndaj shtetit, dhe këtu kam parasysh momentet e vështira të tranzicionit, kur shteti është shembur apo kur shteti është cënuar në mënyrën më mirane. Sikundër, kemi të bëjmë edhe me një histori e cila tashmë është pranuar një zëri nga të gjitha palët, dhe aq më tepër nga aktorët e qeverisjes dhe drejtimit politik dhe administrativ të Shqipërisë së periudhës së postkomunizmit, që ka të bëjë me abuzivizmin, me korrupsionin dhe shpërdorimet të cilat e kanë evidentuar klasën tonë politike, e cila, siç e thash në fillim, është pa klasë, në një skot politik bërësish dhe qeverisësish, e cila nuk krahasohet fatkesisht me asnjë prej palëve apo le të themi modeleve homologe të kësaj periudhe në cilën jetuam ne, në vendet fqinje apo në vendet e të ashtu quajturës Evropë juglindore që pasoi tranzicionin postkomunist. Sot dhe Qiba, ka patur akuza kundrejt ministrit Tahiri dhe kryeparlamentarit Meta. Si gjikoni ju ato? Janë akuza të forta, të cilat në ndryshe nga periudhat të mëparshme, e kanë një zanafill nga elemente faktologjike, nga elemente që burojnë nga të dhëna operative dhe nga autor të cilët kanë pasur një kurajot denoncimi dhe që fatkesisht nuk janë pasur me reagimin e menjëhershëm, eminent dhe po kaq edhe operativ nga të akuzuarit që në rastin konkret janë titularët më të rëndësishëm të ministrisë, në rastin konkret ministrit, apo përfaqësues të tjerë. Akuzat që i bën zotit Tahiri janë akuzat të cilat kanë shkaktuar traumë në opinionin publik dhe mbi të gjitha kanë shkaktuar edhe një goditje të fortë të imazhit, jo vetëm të zotit Tahiri, por imazhit të qeverisë së zotit Rama dhe përjedhoi edhe të imazhit të qeverisës së aktuale. Këto akuza në fakt kanë ndodhur në një sintoni me anën tjetër pozitiviste të medaljes. Të themi të drejtën, periudat e sipërmarrjes së parë në mandatin ministror të zotit Tahiri kanë qenë periudha të një aksioni të fuqishëm dhe të tronditës, madje duke thyer edhe tabun e të ashtu quajturit tranzicion, siç ishin enklavat e pa depërtueshme prej policisë dhe prej autoritetit ligjor, jo vetëm Lazarati, por të atyre enklavave që nuk kanë bënë vetëm thjesht me hapsirat apo oazet ku kultivoi hashashi apo bimet narkotike, por ku strukturat kriminale, të cilat kishin ngritur impiantet e trafikimit apo të, le të themi, teknologjisë për të trafikuar qoftë lëndët narkotike, qoftë edhe produktet narkotike, nuk ishin goditur në një dimension të tillë dhe me një kurajshmëri të tillë, jo vetëm politike, por mbi të gjitha administrative dhe ligj vepruese dhe ligj ndëshkuese. Dhe kjo natyrisht që i ka shkaktuar një kosto të fuqishme botës së krimit. Në këtë kuadër un kam parasysh edhe strukturat që kjo botë, kjo hapësirë kriminale kishte ndërtuar në Shqipëri dhe kishte mundur të ndërtonte në atë mënyrë sa shpesh të rivalizonte shtetin dhe autoritetin ligjor. Kjo pjesë pozitiviste e veprimtarisë së ministrisë kryesuar nga zoti Tahiri padyshim që shkaktoi një reagim të fuqishëm. Dhe në këtë moment mendoj unë filloi një betejë për ta goditur pikërisht zotin Tahiri si ministër që në një periudhë të parë të fillesës së mandatit qeverisës më i suksesshëm, i cilësuar kjo edhe zyrtarisht nga kryeministri Rama, të shigjetohet dhe të bëhet objekt i një sulmi të shumë anshëm dhe natyrisht me shumë pasoja. Ajo që unë mendoj se nënvleftësoi ky protagonist i qeverisjes edhe qoftë edhe i politikëbërjes, kishte të bënte pikërisht me pasojën që shkaktonin këto sulme në imazhin e tij dhe natyrisht edhe në besueshmërinë publike. Sot
siç jemi në dieni, kryeministri ka njoftuar një deklarim apo qoftë edhe një reagim të gjatë publik në pranit të ministrit dhe drejtorit përgjithshëm të policisë për t'ju kundërpërgjigjur të gjithë kësaj breshërie të pareshtur të kohëve dhe muajve të fundit që ka të bëjë pikërisht me autoritetin dhe besueshmërinë e ministrit të brendshëm. Sa do t'ja dalin që ta godasi pikërisht në këtë reagim të pritshëm kryeministri dhe ministri këtë mori, këtë kalendar faktesh me fakte, këtë mbetet për ta parë. E rëndësishme është që goditja dhe pasojë që i kanë shkaktuar është vërtet shumë e madhe. Duhet një lloj besueshmërie, duhet një lloj investigimi për t'ju ballafaquar çdo fakt me kundër fakt dhe kundër bindje dhe arsyetim dhe mbi të gjitha me prova të cilat shënojnë atë që ne e konsiderojmë distanca që i nevojitet një politik bënësi nga implikimet apo përfshirjet me botën e krimit, apo qoftë edhe njollosja dhe përbanke që shpesh bota e krimit e ka të sofistikuar për ta realizuar, qoftë në kuadrë të përdorimit të mekanizmit të thashethemeve, qoftë në emër të asaj që unë në një shkrim të para pak ditësh në Gazetën Shqip, e cilësoj anarkia verbale në cilën është e zhytur kokë e këmbë shoqëria jonë. Keni shprehur faktikisht këtë gjë nëpërmjet këtij shkrimi. Sa i përket akuzave të zotit Meta? Akuzat e tjera ndaj një protagonisti të shumicës së sotme, edhe nuk është një protagonizëm i dosidopo, është bashkëqeverisi dhe bashkëkryesusi i shumicës së majt në qeverisë së zotit Meta, janë akuzat të cilat në një kënd vështrim duket se mbajnë shenjë barazie me akuzën që u bë zotit Meta në kohën e të ashtu quajturit skandal të video Prifti Meta, të videos Prifti Meta. Dhe kjo ka të bëjë padyshim shumë me akuzën e fundit që është ngritur ndaj zotit Meta për implikime sipas opozitës në të ashtu quajturën aferën e Çezit në periudhën kur ai administroi nga Çekët. Pra kompania jon më rëndësishme energjetike administroi nga Çekët. Edhe në këtë rast, zoti Meta, i mësuar dhe natyrisht me akuzat të përhershme të kësaj natyre dhe sidomos të kësaj brendie akuzuese, duke se nuk e pati atë energjizëm të reagimit. Dhe aq më tepër që kjo erdhi nga një punë, do të thoshja profesionale e realizuar nga një agjenci e investigimit dhe raportimit se ç'është BIRN, dhe që kishte të bënte më së shumti me një atakim jo të sjellë prej reporterëve të medias në fjalë, por që nga avokatët e qeverisë që kanë qenë në proces. Dhe me sa duket, kjo është një çështje, është një subjekt që nuk është ezauruar vetëm thjesht me ekspozimin e dialogimit apo përflitjes që i është bërë zotit Meta nga avokatët në një seancë të procesit. Por që nga ngacmimi që po i bën opozita dhe sidomos nga interesimi që po tregojnë të gjitha palët e medjave dhe sidomos e raporterëve, të le të besosh që kjo është e pamjaftueshme për të marrë si një sqarim shterus nga zoti Meta për implikimin ose jo në aferën e Çezit. Dhe në rastin konkret, mendoj që kjo është një çështje ose është, le ta themi, është një histori e cila nuk është e mbyllur, nuk ka ardhur në epilogun e saj, por është në shtjellimin e mëtejshëm dhe sidomos në interesimin e vijushëm prej reporterëve, prej investigusve dhe natyrisht edhe aktorve të tjerë që lidhen me mënyrën se si i administrojnë asetet publike dhe sidomos asetet që kanë të bëjnë me shuma kaq multimilionshe si që është çështja e Çezit, apo e beneficeve që rrjedhin prej mënyrës së administrimit të saj. Kështu që në këndvështrimin politik, edhe zoti Meta duket se nuk i ka larë ende duart me koston politike prej aferës së Çezit dhe prej pasojës që mund të shkaktojë ajo në rrafshin politik të sidomos në kontekst me atë këmbgulje që po dëshmon opozita, duke e përfshirë domosdoshmërinë e dorëheqjes së tij në një nga kushtet e padiskutueshme dhe të panegocueshme të reagimit opozitar dhe të dialogimit institucional të opozitës brenda parlamentit. Në orët apo në ditët e ardhshme, opozita ka paralajmëruar se me këmbgulljen e saj, sidomos për çështjen e akuzave ndaj ministrit brendshëm dhe sidomos për dorëheqjen e kryeparlamentarit Meta, po
intensifikon reagimin duke përshkallëzuar atë dhe në këtë pikë me duke sikur Zoti Basha me një gur vret dy zogj. Edhe le të themi i përgjigjet pozitivist pjesës radikale brenda opozitës që e përfshin këtë kusht politik të dorëgjes apo të largimit, duke i kënaqur le të themi atë pjesën radikale për një reagim edhe për një këmbgulje politike që përfshin edhe lëvizjen ekstreme, por nga ana tjetër duke potencuar edhe opozitarizmin në relacion me shumicën. Ndërsa nga ana tjetër shumica aktuale duket se po bën një mbrojtje të ndarë në dy le të themi shtëpitë e mëdha të familjes politike. Dalja e kryeministrit Rama, përbri ministrit të brendshëm edhe drejtorit të përgjithshëm të policisë është duke mbrojtur një kaos që ka të bëjë me autoritetin, imazhin dhe pse jo, kreditet e arritura në dy vjet të qeverisjes nga ministria më e rëndësishme që është ajo e brendshme. Ndërsa Zoti Meta duket sikur në rrafshin e vet po bën një vet mbrojtje, duke aktivizuar edhe ligjërusit edhe le të themi polemizantët partijak të tij që çështjen e mbrojtjes nga akuzat për një afer të Çezit, ai po e shndron në një çështje të partisë së vet. Dhe në 2-3 ditë të fundit ne kemi parë që përfaqësues të drejtësisë janë duke u shprehur dhe duke artikuluar dhe duke bërë një avokati politike shumë herë më aktive se sa vetë Partia Socialiste për ministrin e brendshëm, e cila duket se me një kohë vones mori përsipër të kundërpërgjigjet akuzave që i bëhen Zotit Tahiri me një qëndrim institucional partijak të partisë kryesore të qeverisjes. A janë shenja për një përçarje mes majorancës? Është herët të them që janë shenja të një përçarje. Janë shenja të një diferencë që ndajnë të dyja partitë, sidomos leadershipet, pavarësisht nga nevoja që kanë për të vijuar në fatin e bashkëqeverisjes, sepse siç e dim fort mirë, në rastin konkret, edhe politikani i rregjur Meta, edhe politikani i maturuar me vones ose i vetë përcaktuar si politikan me vones Zoti Rama, janë dy personazhe të cilët e çmojnë shumë nevojën e mbajtjes dhe sidomos administrimit të pushtetit. Aq më tepër kur bëhet fjalë për një pushtet në ekzekutiv. Ndërsa edhe pse ju mund të bëni vërejtjen që Zoti Meta nuk është në ekzekutiv, po ne dim fort mirë që LSI është një parti pragmatiste, e cila e shfrytëzon në kapacitetin më maksimaliste të mundshme qenien e saj në qeverisje, qoftë kur ka qenë në partneritetin qeverisës me të djathtën, qoftë tani kur është rikthyer në fillesat e mandatit të tanishëm me idenë për një bashkim të smajtës e tjerë, por në fakt është thjesht një rikthim tek interesi dhe pragmatizmi i saj për të përfituar dhe për të qenë në protagonizmin qeverisës dhe administrues. Spekulohet për një lloj bashkëpunimi PS-PD për të çmangur Metën, sa qëndrojnë? Në fakt, unë mendoj që kjo ka të bëjë më shumëti me një ide që nuk është erdhur thjesht në rrafshin e një shantazhi politik që del qoftë nga kulisat e smajtës, dhe kur themi të smajtës në nënkuptojmë më shumëti të Partisë Socialiste, qoftë nga kulisat e së djathtës, e cila është në atë që ne e konsiderojmë sot, në një krizë të brendshme të mos realizimit përfundimtar të post-reformizmi pas qeverisjes 8 vjeçare dhe natyrisht pas ndryshimit të leadershipit, sepse është një fakt i padiskutueshëm që e djalta zyrtare në Shqipëri më së shumti është në procesin e ndryshimit dhe të reformimit të leadershipit të vet, të elitës së vet të kryesimit politik. Sepse elita e vet e përfaqësimit politik është një çështje tjetër, ndërsa elita e kryesimit politik është prapë një çështje, janë dy koncepte të ndryshme. Ndërsa në një këndvështrim tjetër unë mendoj që këto dy palë janë bashkuar ndaj një versioni alibik, siç është kjo i projektimit apo qoftë hedhjes së idesë shantazhuese për një koalicion të mundshëm. Në fakt, në një këndvështrim të paqëndrueshmërisë globale, dhe sidomos të paqëndrueshmërisë në ato modele të cilat kanë qenë alter egoja politike e klasës sonë politike e strukturave tona partijake të postkomunizmit, shohim që kemi një krizë ku nuk ka më tabu dhe
e ashtu quajtur as sentencë apo maksim e hedhur që nga latinët dhe që në anglisht tingëllon më mirë never say never, pra kur mos thuaj kur, në politikë kjo duke se është më pranë, është më, më ne jemi më pranë një lloj nuhatjeje. Dhe në ditët e sotme, kriza e partitokracisë është një nga krizat më të thella. Madje, në shumicën e rasteve, ideologë dhe politologë të vendeve tona fqinje, si në që është në Itali e tjerë, e thonë që kriza e partitokracisë është gati paq alarmante sa kriza ekonomike dhe kriza financiare. Kështu që mendoj që kjo krizë ka mbritur edhe në Shqipëri. Nëse marim në konsiderat shqetësimet që shprejnë udhëheqësit e partive tona aktuale, që nga zoti Rama si kryesues i Partisë Socialiste, partisë më të rëndësishme të së majtës dhe kryeministri i vendit, që ka vendosur, le të themi, një objektiv të antarësimit deri në 150.000 antarë në Partinë Socialiste. Kjo më shumë se sa një objektiv për të fituar edhe për të ridimensionuar antarësinë, është shprehje e nevojës e një krize që po ndihet në atë që ne mund të quajmë ftohtësia për të antarësuar në partitë politike. Nga ana tjetër, e kemi vënë re që në turet e fundit zgjedhore, kryesisht në 5-6 vjetët e fundit, vërejmë se çfarë devizë është të mëdha në masat e elektoratit dhe në paknajsin brënda lojt, në ato që ne e themi paknajsia e socialistëve ndaj përfajsimit në qeverisje, paknajsia e socialistëve ndaj hises që ka marrë në pushtet LSI-a, paknajsia e socialistëve ndaj LSI-sve, apo qoftë edhe anasjellta e LSI-sve ndaj socialistëve. Pra të gjitha këto, si çështje apo temat veçanta, janë pjesë e kësaj krize që unë e lexoj si krizë të partitokracisë shqiptare. Në Shqipëri po bëjnë 2 vjet nga qeverisja Rama. Çfarë mund të them? Meriton një analizë komplekse, sepse qeverisja e Zotit Rama është një qeverisje e sipërmarrjeve të forta, madje radikale, të cilat të lënë shijen e sipërmarrjeve të një energjisë midjathtist në qeverisje, sepse kanë të bëjnë mbi të gjitha me reformën e pa prekur në mënyrë kaq të thellë dhe kaq dimensionale siç po ndodh aktualisht nga Zoti Rama, ajo që ka të bëjë më së shumti me rikthimin e integritetit dhe autoritetit të ligjit dhe përjedhoj edhe të shtetit. Ky është këndvështrimi fasadesk që çdo konstruktivisti, çdo institucionalisti, çdo shoqërie që priret të udhëhiqet nga parimet e rregullsisë dhe të standardit, do ta lëvdonte dhe do ta mbështeste pangurin. Mirë po, në parë në një këndvështrim të brëndshëm, pra në këndvështrimin e leximit të efekteve që shkakton kjo reformë kaq radikale, që është e një brendie djathtiste, por që ka protagonist të majt, ne shohim se ajo shkakton pasoja të tmerrshme, të cilat reflektohen jo vetëm nga një zhurmim i tmerrshëm apo nga një frustrim populist që po vrejmë në rrjetet sociale, një paknajsi që gëlon në gjitha rrjetet sociale apo në mediat sociale, por nga një rritje e asaj që unë e quaj oratorisë populiste për opozitarizëm dhe për oponencializëm ndaj reformave të qeverisë. Në këto dy le të themi vektor të reagimit dhe të pranimit, të lëvdimit dhe të refuzimit, qeverisja nuk po vendoset me seriozitet që të marrë në konsiderat ata që i bëjnë një kritik konstruktiviste dhe për të shumuar le të themi mbështetësit, pranuesit dhe inkurajuesit e rritjes së standardit të integritetit qeverisës, të autoritetit të ligjit dhe sidomos të institucioneve. Ndërsa pjesa tjetër ka të bëjë me faktin që këto masa radikale jo në të gjitha rastet, për të mos thënë në shumë raste, shndrojnë në akte të vetë ekspozimit dhe vetë denigrimit të autoritetit të ligjit dhe të individit të administratës. Dhe këtu e kam fjalën për çështje që kanë të bëjnë me politikat e selektivitetit që ndjekin sipërmarrësit që pretendojnë se respektojnë apo implementojnë këtë reformë që pretendon qeveria. Dhe këtu e kam parasysh faktin kur kontrollet fillojnë të ndajnë bizneset, kur ka një diferencë ku bëhet një luftë e tmerrshme, gati radikale për faturën e kafes së qytetarit,
dhe nuk bëhet një luftë e tillë për monopolin apo për bizneset e karakterit VIP ose e thën e dimensionit e biznesit e madh e mëdha. Këto shndrojnë atë që unë e konsideroj politikën e selektivitetit ose të standardit të dyfish. Shumë që shumë biznese kanë mbyllur qepenat. Pikërisht. Dhe nga ana tjetër, qeveria duhet i marrë në konsiderat në një kohësi aktin reformus për standardin e ligjit dhe të respektimit të betejës për përjashtimin dhe zhdukjen e informalitetit me efektin social që shkakton ajo. Një qeveri si e majt në çdo vend Evropës do të ishte me një ndjeshmëri të lartë sociale. Kjo ndjeshmëri duket sikur mungon. Duket sikur nuk merret në konsiderat pasoja. Dhe kjo pasoj, në jo pak raste, ka të bëj me një mas të madhe të marginalizuar të popullsisë, sepse bëhet fjalë për shtresën nën të mesmen, jo më shtresën e mesme të popullsisë. Dhe kategoritë të tilla, siç janë ato të biznesit, ose grupet e mëdha të interesit në fushën e biznesit, janë kategori që kanë potencial dhe kapacitet të partneritetit, qoftë duke shkaktuar imponim, qoftë edhe duke gjeneruar aliancë, pra partneritet. Këtë gjë duhet ta lexoj drejt qeveria, se në të kundërt, nëse do të ecet me këto ritme, atëherë do të shkaktohet një traumë prej këtij disekuilibri midis qeverisë që pretendon se po implementon autoritetin absolut të ligjit dhe masës së qytetarëve dhe grupeve të interesit, të cilët mund të fal këtij frustrimi që kanë, mund të gjenerojnë një akt të refuzimit, pse jo, edhe të reagimit që në rastin konkret mund të shfrytëzojë politikisht opozita. Dhe në raste të tilla kur ndodh kjo përputhje, ne dimë fort mirë çfarë prodhohet në realitetin politik të vendit. Ndodh ajo që quhet anarkia dhe bllokimi apo shtet kapja apo qoftë edhe pengmbajtja e shtetit dhe e ligjit. Po shikoj, ndodhet natyrshëm tek opozita, domethënë si e shihni gjendjen e saj? Opozita ka në planin organizativ, mendoj që e ka kaluar atë momentin e strukturimit të saj pas ikjes nga një leadership historik gati 20 vjeçarës, që mban emrin e Zotit Berisha, dhe po vjen tek një leadership i ri, i cili natyrisht po paraqet shumë probleme, probleme që kanë të bëjnë jo vetëm me thjesht me rritjen dhe nevojnë e për përfitimit të kohës së maturisë dhe të përvojës, por që kanë të bëjnë më shumëti me raportet e brëndshme midis asaj hiseje që nuk do ta lëshoj leadershipi i vjetër dhe natyrisht ka një strategji për mos ta lëshuar këtë dhe nevojës së leadershipit të ri për të marrë çdo gjë nën kontroll dhe për të patur atë që ne e konsiderojmë integritetin apo forcën e vetveprimit dhe e vendimarrjes së pavarur politike. Gjë që kjo do duket është shumë e vështirë dhe do duhet kohë shumë kohë për të arritur nëse mund të arrijet. Në këtë pikë unë jam skeptik. Nga ana tjetër, kjo nuk është një opozitë e thjeshtë, sepse është një opozitë që edhe pse ka kaluar 2 vjet në mandatin e saj opozitare, është një opozitë që ka një mbështetje të fuqishme, jo vetëm nga institucionet kushtetuese të vendit, por një mbështetje duke qenë në mënyrë të tërthort apo indirekte, edhe me kapacitete dhe aftësi në përfshirjen e pushteteve. Këtu nuk është fjala vetëm për çështjen e pushtetit presidencial, që ne dimë fort mirë që ka sot një kontradikt të fuqishme, gati antagoniste, midis institucionit presidentit të Republikës dhe shumicës në qeverisje të majtë, e cilja e konsideron si karakollin e fundit të opozitës në institucionet e vendit. Por kjo derivon edhe me një pushtet që opozita politike ka mbi sistemin e drejtësisë në Shqipëri, dhe këtu kam parasysh faktin që edhe pse ajo ka pasur akuza kote fundit ndaj prokurorit përgjithshëm, ai është një prokuror që ka dalë në kohën kur në mandatin qeverisës ishte kjo opozitë e tanishme. Sikundër mund të thuhet që nivele të larta të forumeve institucionale të gjysorit shqiptar janë të dominuar nga përfaqësues të cilët janë zgjedhur nga ish qeverisja e djeshme që sot është qeverisja. Dhe këto në jo pak raste kanë dëshmuar fal, le të themi, lehtësisë që kanë individët e përfshirë në sistemin e gjysorit shqiptar në të gjitha nivelet për të përdorur politikisht dhe shpesh për të gjeneruar një lloj bindshmërie të tërthort apo të drejtë për drejtë
të vendimarjes së tyre në gjyqësor për llogari apo qoftë edhe për interesa të indulgjencave partijake dhe politike. Të gjitha këto janë pjesë që e shumëfishojnë mundësinë e verifikimit të rolit që kjo opozitë ka në jetën e shoqërisë, në jetën institucionale të vendit dhe aftësinë për të imponuar apo qoftë edhe për të gjetur rrugë dhe mjete për të imponuar shumicës aktuale. Fakti që ka një ankimtari të zgjatur në dy vjetët e mandatit qeverisës të kësaj shumicës të majtë për bllokimin e sistemit të drejtësisë për rrjedhoi e reformës në drejtësi e tjerë është një pretekst i fuqishëm politik që e shënon opozitën në këtë kapacitet të cilin unë në këndvështrimin tim analitik e përshkrova në përgjigjen për ju. Përmendët reformën e drejtësi, kryeprokurori Lalla para disa ditësh ka paralajmëruar arrestimin e zyrtarëve të lartë. Sa serioze është kësaj herë, zotë Çiko? Ajo që mendoj unë, në ditët e fundit mediat tona e kanë kritikuar prokurorin e përgjithshëm të Republikës për premtimin se do të ndëshkojë përfaqësues me pushtet apo përfaqësues që kanë pasur pushtet dhe që janë brenda politikës. Por një pretendim i tillë nga mediat dhe sidomos po më së shumti nga analistët edhe sidomos nga interpretuesit e jetës politike më tingëllon pak naiv, sepse është një pretendim të cilin padrejtisht ja adresojmë një autoriteti, qoftë ky edhe prokurori i përgjithshëm. Çështja e mos ballafaqimit të drejtësisë me individët e inkriminuar apo abuzivist që kanë koracën e veshjes me pushtet apo që janë me pushtet, është që çështje që buron pikërisht nga mungesa një integriteti dhe e sidomos e një autoriteti të institucioneve të drejtësisë në raport me politikën. Ne nuk kemi një histori ku autoriteti institucioneve të drejtësisë të dalë mbi bindshmërin apo qoftë edhe mbi ndëshkimin e autoriteteve politike. Dhe kjo dihet, nuk është më, është një çështje që mbetet në retorikën e njohur të opinionit publik dhe për opinionin publik. Kështu që në rastin konkret një kërkesë e tillë ndaj Zotit prokuror të përgjithshëm është tendencë diabolike për ta rikthyer edhe një herë si në kohë të tjera autoritetin e tij për përdorim politik, për ta politizuar këtë autoritet, këtë rol që ai duhet të dëshmojë. Sepse, siç e dim, në këndvështrimin operacional, asnjëherë prokurori përgjithshëm nuk vetmerr aksione të ngritjes së akuzës për X apo Y. Janë institucionet bazike të organit të akuzës, janë institucionet e hetimit, janë institucionet e partneritetit ligjor dhe institucional, duke filluar nga policia e shtetit, nga hetime tatimore, nga krimi financiar, krimi ekonomik, etj. Etj. Të gjitha këto së bashku që i referojnë organit akuzës mundësit e pasis një baze akuzash dhe pastaj kryet si përmarja e hapjes akuzës zyrtare dhe ne në shumicën e rasteve ky autoritet, kjo si përmarja dhe kjo nismë na ka munguar dhe kjo është një munges fatkesisht historike dhe kronike në marrëdhënien që organet e hetimit, organet e drejtësisë, organet e investigimit kanë me politikën dhe kastën politike të vendit. Kasta jonë politike është një nga kastat më të pasura në rajonin Ballkanik. Dhe kjo është planuar jo vetëm nga reporterët investigativ të medjave tona apo të huaja, por edhe nga aktor edhe sipërmarrës të tjerë të vlerësimit publik. Përfshi këtu edhe institutin e verifikimit dhe deklarimit të pasurisë. Por çfarë ndodh? Asnjëherë përjashto vitin e fundit nuk kemi pasur procese të cilat të penalizojnë të pasuruarit pa justifikim dhe ata që janë, le të themi, janë gdhirë mjeran dhe janë ngrysur milioner. Kështu që kjo diferencë ka të bëjë me një frym të pranueshmërisë së lehtë të abuzivizmi ose më saktë të pasurimit në mënyrë abuzive dhe malinje në realitetin shqiptar. Në vitin e fundit, unë mendoj dhe kjo është një nga aksionet më të mëdha që duhet ta energjizoj pozitivisht shoqërinë, që në vitin e fundit ne po shohim disa procese të cilat kur nuk kanë ndodhur, kanë qenë të pangjara dhe të paimagjinueshme, që tashmë deputet të cilët përmes marrëdhënieve
të fsheta me botën e krimit kanë ardhur në parlament si milioner, befas, shpallen të pandehur dhe të akuzuar me lehtësinë më të madhe. Mendoj që ky është një moment për të cilin ne duhet të ndiejmë jo panik, po përkundrazi. Kredon e një kënaqësie sepse po rikthehet një moment të ri në marrëdhënien e ligjit me barazinë qytetarëve, pavarësisht se cilët janë ata. Pra presim arrestimin ditë ndjen të zyrtarëve. Sipas të gjitha gjasave ky është një proces që nuk lidhet më me vullnetin e politikëbërësve të vendit, nuk lidhet më me vullnetin e kësaj klase politike, por që besoj është në nënshtrim pozitiv i ambicjes që kemi ne për të përfshirë në familjen evropiane. Dhe këtu nuk e kam fjalën thjesht për përfshirjen në cilësinë e vendit antar i BE-s, por në cilësinë e një vendi që partneritetin e vet e mishëron si të tillë edhe në fushën e lizbatimit, e diferencës që ka midis atij që bën ligjin nga ai dhe ata që e respektojnë dhe i nënshtrojnë këtij ligji. Tashmë, kjo hierarki që e mbante peng ligjin dhe shtetin përjedhoi dhe kushtetutën, me sa duket po zhbet. Zhbet jo për arsye të një protagonizmi që mund të ketë një kryeministër apo një president, po për arsye sepse presionet dhe sidomos aktorët e tjerë të cilët dimensionojnë partneritetin dhe përcaktojnë partneritetin, kanë ikur më nga përdorimi i mekanizmit të demagogjisë. Në këtë vend, mbi të gjitha, me ato që po ndodhim dhe sidomos me ato që po paralajmërohen, po ndëshkohet dhe është bërë mekanizmi i demagogjisë. Si po, më falenderoj që kisha sot në mision. Faleminderit. Të ndërruar të shikues, ishim me Aleksandër Çibon, i cili na solli një analizë rreth aktualitetit. Ju lutem ta kemi sërish në misionin e ardhshëm. Bashkë, natë mirë.